Tash ti përshënohet 79 vjetori i genocidit në Qamri. Çka ka ndodhur konkretisht në vitin 1944? Cila ishte kjo tragjedi të cilën e përjetuan shqiptarët e Qamrisë? Atëre unë do ta nis në fakt pak më parë se 1944. Ajo që ka ndodhur në Qamri, fillesat i ka më të hershme. Mund të them që prej vitit 1913 ka patur një dhunë sistematike dhe vrasje politika shpërngulse të popullsisë shqiptare nga territori. Mund të them në 1913 përmend masakrën e Selanit, kur 72 burra dhe krerët e Qamrisë i kanë vrarë dhe që prej asaj dite në atë zonë shqiptare ka patur gjithmonë një dhunë sistematike, duke filluar me heqjen e drejtës së tokës, ka patur reforma agrare, ka patur internim të burrave, çarmatosje të popullsisë dhe gjithçka finalizoi në fund të luftës së dytë botërore në 1944 me shpërnguljen masive të popullsisë myslimane shqiptare nga shtëpitë e tyre. Ka qenë një dhunë dhe aty e kemi të bëj me një genocid të ngjashëm me atë të Kosovës të vitit 1999 dhe fatkesisht sot dhe kësaj vite nuk kemi nga shteti grek qoftë edhe pendesë më të vogël lidhur me atë krim që kanë kryer, me atë genocid që kanë kryer mbi popullsinë shqiptare.